Pas ministrit e infrastrukturës dhe një gjiknuri ka qenë rralla kërë ministrit e Rama për të folur për ndërhyrën që po bëtë në njën e Milotit, Rama ka publikuar një video këtë prende, ku të regon zbatimin e projekit për realizimin e njës e Milotit, rogë që si pas ti kishtë mbetër rrugëve prej vit 2011, si pas Rames, projekit do pasot nga rrugare e Milot Baldren, me një vlerë prej 16 milion dolar dhe me impact të malli për integrimin e shumë rrugëve të tjera dytësore. Një mëngjes me këtë projekt të ri që sapo ka nisur të zbatohet për realizimin e njës e Milotit, pjesë e rrugëve të mbetura e rrugëve, që ish nga vit 2011 e që do pasohet së shpejti nga rruga e Milot Baldren me vlerë 16 milion dollar dhe impakt të konsiderueshëm, jo vetëm në lëvizjen e sigurisë në aksit kryesor, por edhe në integrimin e shumë rrugëve dytësore me infrastrukturën kombëtare, i uroj një ditë të mbarë, shkruan kryeministri Rama.